Rikthehemi në ditar me fokusin përsëri tek turizmi apo na braktisin qytetarët e Kosovës këtë vit apo jo, sidomos pas procesit të liberalizimit të vizave nga 1 janari i këtij viti dhe apo shndrohemi ne thjesht në një vend tranziti për ta? Ndajmë sot një bisedë me zotin Baki Hoti, kreu i Unionit Turistik të Kosovës. Mirë se vjen. Kënaqësi që rikthehesh her pas here në dy CNN. Faleminderit për pyetjen, kënaqësi arsimja. Zoti Hoti, ta nis me pyetjen që shumë po e bëjnë në fakt ditët e fundit kur flasim për turizmin patriotik që po na largohet apo na braktisin qytetarët e Kosovës? Po të themi po na braktisin është një fjalë jashtëzakonisht shumë e madhe dhe nuk besoj që kosovarët janë duke braktisur Shqipërinë. Ne kemi potencuar qysh në janar, në fund të janarit pas liberalizimit vizave që do të ketë një numër më të vogël të vizitorëve që do ta vizitojnë Shqipërinë këtë vit për shkak të liberalizimit vizave dhe besoj që kjo është duke ndodhur. Unë nuk besoj që kemi aqë rëmje të madhe të kosovarëve të cilët po nuk po shkojnë në Shqipëri. Por si do që tjetë, është besoj normale që kemi një të kurje sa do të vogël të cilët kosovarët po e zedhin edhe vendet të tjera të cilat tashmë kanë mundësi që ti vizitojnë dhe ti eksplorojnë. Për kë po na lënë? Pra nëse ne flasim për jo më në Shqipëri pushime, se e njohim tani nga veriu në jug Shqipërinë dhe kam pushuar shumë madje nga shtetasit e Kosovës, kam bler edhe shtëpi të tyre në bregdetin shqiptar. Nëse jo Shqipërinë këtë verë, për kë po na lën, kë po vizitojnë, cilin vënd? Kryesisht Europën? Kryesisht Europën, sidomos në pjesën e sezones turistike, ju e dini që shumë kosovarë udhtojnë për Turqi, ku edhe atje është si, do më thonë, si shkojnë për çdo vjet, një numër jashtëzakonisht i madh, por tashmë me liberalizimin e vizave, kosovarët janë po shkojnë edhe në Greqi, në Bullgari, në Itali dhe në vendet e tjera. E mos flas, kur ju e dini që Kosova ka një numër të madh të diasporës që jetojnë në për vendet të ndryshme të Evropës, dhe për plot familjarë po shkojnë që të kalojnë disa ditë ose javë tek fëmijët e tyre, tek ta fëmijët e tyre, kështu që kjo e ka bërë atë dallimin që këtë vit është besoj normale që të kemi një numër më të vogël të kosovarëve të cilët po e vizitojnë Shqipërinë, qoftë në pjesën e fundjavave, ju e dini që fundjavat ishin përplot me kosovarë vitet e kaluara, këtë vit kemi më pak. Por edhe tek pjesa e sezonit turistik, mendoj që ka një numër më të vogël për disa arsye, ku njëra ndër arsyet është edhe kjo.